jashtëzakonshme në kontekstin, e jashtëzakonshme në mënyrën se si është rrëfyer më pas, dhe shumë po e quaj thriller në mënyrën se si më pas askush nuk ka folur për një ngjarje që mori kaq shumë pesh. Që ta vendos në kontekstin e dy nga pasioneve të mia të gazetarisë dhe të historisë, nëse sot do t'i vinte ky lajm et Franga edhe Tosa Korjes, po, do t'ishte lajmi i fundit i edicionit që gjatë një kontrolli rutinë në një shtëpi, mbeti i vrarë prej forcave të policisë dikush në kuadrë të shkëmbimit të zjarit. Po. Kjo është pak a shumë dhe profesor Ceka, së zdoat përsërisim një tjetëri, prandaj po... Po e shty pak në një nivel më tjetër, profesor Cekas sqaroi shumë qartë se çfarë është vdekja e Qemal Stafës. Dhe në fakt, ky miti i 5 majit është një ndërmitet më ndër shumitet që ne kemi, është ndoshta ndërmitet më absurde që kemi. Sepse në vetvete ajo çfarë ka treguar historia e shkruar qartazi nga 90-ta deri më sot, është që këtu nuk kemi në radhë parë të bëjmë një akt heroik. Pra nuk kemi të bëjmë me aktin e Vasil Laçit, që është një akt heroik që i del përpara perandorit italian dhe tenton që ta vrasë. Nuk kemi të bëjmë një akt të tillë. Zakonisht dëshmorët e parë vendit quhen njerëz të veshur me uniformën e vendit që vriten në mbrojtje të unitetit territorial apo të mbrojtjes. Ku nuk bie shumë dakord, sepse kemi diskutuar gjatë ditës sonë, nuk bie shumë dakord sepse dhe figurat të cilët kanë vdekur gjatë rilindjes kombëtare në çetat për pavarësinë e Shqipërisë për mua janë dëshmorët a dheut pavarësisht se nuk kishin statusin e dëshmorëve të strukturave. Eksakte. Por rasti i Qemal Stafës nuk kemi të bëjmë as me një rast të tillë, pra nuk kemi të bëjmë me një përleshje ballore luftarake që të mundet që të ishte pra një akt heroik. Padyshim është i vrarë nga trupat italiane, po nga trupat italiane ka vdekur edhe njerëz të cilët xhandarmëria shqiptare ka qenë. Xhandarmëria shqiptare, saktë, italiane në vend ngjarje. Që janë vrarë nga xhandarmëria shqiptare dhe në kuadër të një dy luftimi rastësor. Sot kontrolla dokumentat italian nuk ka pasur. Po, janë xhandarmëria shqiptare, është saktë, janë xhandarmëria. Me një shoqërues po shqiptar. E thot dhe Flora Dishnica, një oficer italian. Është një oficer italian, ndërta po xhandarmëria shqiptare. Pra, nuk kemi të bëjmë një dy luftim ballor e cila vjen prej në kuadër të luftës e cila nis shumë më vonë. Pra lufta nacional shërimtare nis më vonë. Po nuk kemi të bëjmë as me një akt i cili vjen prej një situate, pra e cila vjen prej një akti heroik patriotik. Pra nuk kemi të se kemi Vasil Laçin, që është një vit më herët, është fiks maj i 21-shit, i cili del me një akt heroik patriotik. Qëllon mbi mbretin e Italisë. Qëllon mbi mbretin e Italisë. Dhe padyshim që ai është shumë, ai është një rast tipik i heroik i luftës kundër fashizmit. E për më tepër pastaj nëse flasim për ditën e dëshmorëve, që dëshmorët nuk lindën gjatë luftës dy botërore, unë vim nga familje dëshmorësh të luftës dy botërore, po dëshmorët shqiptar nuk kanë lindur gjatë luftës dy botërore. Fillojnë që me lindjen e shtetit shqiptar. Që para lindjes së shtetit shqiptar në gjykimin tim, që me çetat e para të krijuara të cilat luftonin qoftë gjatë periudës që ishte sundimi Osman, po qoftë gjatë luftës ballkanike me trupat e tjera të huaj, cilët dhanë jetën e tyre dhe dolën në luftim ballor apo në qoftë edhe në sabotime, pra jo luftim ballor, po luftime guerrile me armikun. Rasti që Qemal Stafës nuk është i tillë. Dhe kjo është gjithë arsyeja pse unë mbijetër si dakord me profesor Nertanin, që pas 1945-ës shkryohen një mit që duhe krijuar. Dhe gjithë personaje dhe atësa njarë nuk flasin më kur për 50 vjet. Pa dushim, sepse për ndryshe të kishim stadiumin komtar Hysni Kapo apo shkollën e mesme Hysni Kapo dhe të kishim Qemal Stafa. Dhe Qemal Stafa në një tez pak do të them këtë, pavarësisht sa mund të duket si kështu, që më stafa më mirë që vdishin 42-shin, se do e këshim vrarë rrugës. Sepse do ishte vrarë dhe do ishte vrarë si tradhtar, kështu që në 42-shin a i një mundsoj vete statusin e herojt, i cilë është status artificial, nuk është status real, nuk kemi të bëjmë me një hero, për mua s'ka herojnë, për nuk kemi të bëjmë as me një akt heroik, kemi të bëjmë me një dy luftim me një gjandarmëri, me një polici, për arsye të cilat padyshim kishin bënë me bindjet e tij edhe me veprimtarinë e tij. Po, edhe me veprimtarinë e tij. Kishte veprimtari anti-italian. Por që është në kuadër të tentativës për kapje. Tentativa për kapje nuk është luftë. Tentativa për kapje është një tentativë policore, nuk është tentativë luftarake, ushtarake. Po. Dhe si e till, nuk është as pjesë luftës së popullit shqiptar për çlirim gjatë luftës dy botërore, që për mua nuk ka tradhtar as nga kampi tjetër, jo më të ketë tradhtar nga kë kamp. Në fakt, është shumë interesant dhe thash, rrëfimi po të ndjehem sërish me kronika, Drita Kosturi, në intervistën dhe në vitit 2000 për revistën Klan, ka edhur pikërisht të tezë. Ajo pretendon që mbas luftës, pra në momentet e para mbas luftës, një fshatar Tiranës, nga periferia e Tiranës, e kontaktoi për t'i lënë një lloj po e quaj
amanetit fundit që i vinte. Ai deklaroi që ka qenë dëshmitar se si Qemal Stafa nuk u vra, pra nga italianët, por vrau veten. Në fakt, versioni është pak është disi besueshëm, për arsye se sipas dhënave të prokurorit të kuesturës, italianët nuk e kanë ndjekur, nuk e kanë kapur dot. Mund ta kapnin në momentin që ai s'kishte më plumba, s'ki mund mos ta qellonin. Pra ju ka ikur nga syt dhe është gjetur i vrar, por pretenduar që është ka vdekur nga plumbi që ka marr në buzë të lumit.